Çka do të thotë? Nuk mundet që të deklarohet i pavlefshëm mandati që është marrë dje për një ngjarje që ndodh sot apo ndodh pas nesër, që nëse dim akoma. Siç është rasti i zotit Beleri. Pra, domethënë kjo është në rast të zotit Beleri ndryshe nga ç'kemi parë në kryebashkia që ju është ndërprer mandati sepse është ngjarje së shkuarës. Ai u dënua. Ku kemi të bëjmë një ngjarje të armës, po. Mandatin e ka marrë para një viti, dy vjet, shën si ka si mandat kur u bën zgjedhjet. Çka do të thotë? Ky fakt juridik apo kjo ngjarje nuk mund shkaktoj pavlefshmëritë një gjëje kur ai s'ekzistonte, kur ajo është marrë. Ligji ka parashikuar regjim tjetër për këtë. Duhet ishte betuar të kish marr mandatin që ti shpallej sot i pavlefshëm, po thua. Jo, fare, është çështje prap, as kjo nuk jep zgjidhje. Ligji për pushtetin vendor, themi për vetë qeverisjen, parashikon që mandati mbaron para kohe në disa raste, midis të tjerave kur shkarkohet nga detyra. Shkarkimi nga detyra, sipas në 62 që e përmendni një vit disa herë, ndodh midis të tjerëve kur një person dënohet me vendim të formës së prerë. Siç është rasti. Po, siç është rasti. Nga ana tjetër, pyetja e madhe që shtrohet është, a mund shkarkohet një person i cili s'e ka filluar mandatin akoma? Që s'ka detyrë. Jo, detyrën e kishte, mandatin e mori, por nuk e filloi sepse po ky ligj përcakton që fillimi i mandatit të kryetarit ndodh ditën kur ai betohet. Po pikërisht. Pra e mori mandatin nga KQZ-ja, por nuk e filloi mandatin sepse nuk u betua. Pra pyetja që shtrohet, pavlefshmëri nuk mund t'jepet sepse normalisht s'mund t'jepet pavlefshmëri për një gjë që ndodh në të ardhmen ndërkohë që ti llogarit sot. Nga ana tjetër, pyetja që shtrohet, a mund të kemi shkarkim të dikujt i cili efektivisht nuk është ende kryetar? Pra është komplet një paqartësi e plot juridik. Si do të qoftë, kjo nuk do të thotë që kjo çështje nuk zgjidhet dhe nuk ka se si zgjidhet. Cila do ishte zgjidhja? Zgjidhja është fare e thjeshtë, por do duhet të lexosh përtej rrjeshta dhe duhet dikush që njeh shumë gjëra njëkohësisht dhe nuk është çështja që të lexosh një parcelë te dhe një parcelë andej. Pra, dhe zoti Dazi hapat që ju thoni për ta shpjeguar se ndoshta do ta shpjegoj, por do t'jap pa konkluzion, pastaj do i bëj një okay. Pra, logjika është që në pamjet parë duket si një ekuacion që po ta garantoj që 95% e juristëve nuk e zgjidhin dot, për të mos thënë dhe më shumë. Formula është fare thjesht. Në rastin konkret, referuar kushtetutës së Republikës Shqipërisë, 1915, Këshilli i Ministrave ushtron çdo detyrë, çdo kompetencë që me ligj nuk i është dhënë një kompetencë një organi tjetër. Në rastin konkret, asnjë organ kushtetues i vendit tonë nuk mund të jap zgjidhje sepse nuk ja ka dhënë në shprehje. Atëherë, referuar këtij interpretimi, duke e lidhur me funksionin primar që ka Këshilli i Ministrave për kontrollin e pushtetit vendor dhe të drejtën ekskluzive për shkarkim, edhe pse nuk kemi përpara rastit të fillimit mandatit, zgjidhja e drejtë referuar me këtë interpretim që nuk del aq kollaj, do të duhet një analizë përtej këtyre fjalëve që them unë, duhet që Këshilli i Ministrave ta shkarkonte atë pasi ta administronte vendimin e zbardhur. Unë nuk e di a është zbardhur vendimi i gjykatës në radhë parë. Minimumi dispozitivi në vendimit duhet ta merrte, ta shkarkonte sipas ligjit, po sipas kushtetutës më në 15 ditëve ai ka të drejtë ta bëjë ankimin në gjykatë kushtetuese. Nëse ai zgjedh mos bëjë ankim më në 15 ditëve, merr form prerë dhe pastaj fillon zgjedhjet e parakohshme të pjesshme vetëm për sa i përket kryetarit. Dhe pjesa tjetër është nëse ai ankimon, atëherë duhet presim deri kur vetimi i gjykatës kushtetuese të botohet në fletoren zyrtare. Pra nuk mjafton vetëm të merret. Dhe ai të botohet në fletoren zyrtare sepse vendimet e gjykatës kushtetuese hyjnë fuqi ditën e botimit. Çka do të thotë? Në çdo lloj skenari që ne po flasim, për arsye të gjithë rrethanave përfshi pushimet verore dhe gjitha me radhë, nuk mund të kishim zgjedhje para fundit vitit, as tetori, biles është skenar shumë i afërt. Ndërkohë, pjesa e KQZ-s është komplet e paligjshme dhe për mua është gjëja më absurde që bëri dhe gjitha jo përpjekja e celibashit për të interpretuar një gjë që thjesht nuk ka asnjë lloj logjike juridike, pavarësisht saj ka frymë. Fryma është gjëja me të cilën mund abuzohet më pafund. A është interpretimi, jo, le të themi e ligjit dhe logjika? Fryma e ligjit, në gjuhën e juristëve? Së pari, fryma e ligjit në doktrinën juridike ka zero vlerë. Fryma është shprehja e asaj që quhet qëllimi i ligjit, i dispozitave, dhe nuk mjafton ky mjet, por ka shumë teknika të tjera të cilat përdoren për të bërë interpretimin gjithmonë kur nuk kemi përpara raste që si thonë latinët in claris non fit interpretatio, ose kur norma është e qartë, s'ka nevojë për interpretim. Nuk kishte çat interpretonte fare KQZ-ja sepse KQZ-ja ishte jashtë lojës totalisht. Pra nuk mund të bënte asnjë lloj veprimi KQZ-ja sepse pavlefshmëria nuk i takonte në kuadrin e ligjit të diskriminimit. Do shkarkohej për shkak të dënimit. S'kishte të bënte fare me diskriminim, me ligjin e ju mendoni që duhet ta pushonin.
Domethënë ligji duhet apo vendosë mos pranimin, se pushimi, a pushim apo mos pranim është një çështje tjetër, por gjithsesi nuk duhet kishte vendim, nuk duhet kishte vendim, nuk duhet merrte vendim, aq më pak të bënte këtë gjë të tillë. Për mua është katër ciprisht e provuar, pavarësisht se këtu tani ka ju Shqipëria nuk vuan për juristët dhe shumica e tyre në fakt janë idiot, gjithsesi janë jurist me diplomë. Dekreti presidentit të Republikës. Shumë jurist, po shumë pak leximë të mira të ligjit. Tani një pjesë jemi përgjet gjithë ne nga pak që kemi kontribuar në krimin e këtyre brezave, por sa do thoshe që keni qenë profesor? Jam, dhe jeni akoma, profesor. Por është pjesë e një gjëje më të madhe se sa unë vet, pavarësisht se çfarë mund bëjë, nuk mjafton unë apo edhe shumë tjerë, është një sistem i cili është kalbur. Për mua dekreti i presidentit është jo kushtetues. Do me thënë, sepse vendimi i KQZ-s është i palikshëm, jo po kushtetues apo antikushtetues? O jo kushtetues, dhe antikushtetues e njëta gjë. Vendimi dekreti presidentit është antikushtetues apo bie ndesh me kushtetutën? Bie ndesh me kushtetutën. Për një arsye thjesht, sepse nuk mund të shpallësh një zgjedhje pa patur vend bosh. Ose vend lirë, se edhe vakancë është shqip e huaj dhe bosh është e huaj, shqip e kemi vend lirë. Nuk ka një vend lirë sot bashkia, sepse që të marrë vend lirë, qoftë edhe sikur ta quajmë të ligjshme vendimin e KQZ-s, minimumi të presësh afatin e ankimit dhe do duhet që ta zgjidhë përfundimisht kolegji zgjedhor, se mas kasit do shkojnë kolegji zgjedhor. Pra, në zëllë skenari... Po kjo është pyetja tani që unë kam. Çfarë ndodh nëse të hënën, kur të bëhet zbardhja vendimit të...